2 majin, kishe parasysh atë që kodi zgjedhor ka disa afate, që të cilët janë të lidhur ose janë si pasojë datës që ka caktuar presidenti datës zgjedhje. Dhe KQZ-ja pra në varësi datës që përcakton presidenti, përcakton datën. Ndjeni konfirmim, komisioni qendror i zgjedhjeve deri tani nuk ka asnjë shtyrje të afatit të koalicioneve parazgjedhore. Por zgjidhja e vetme, nëse do t'i referohemi hapësirës ligjore, është ajo që datën 29 prill është afati i fundit të regjistrimit të kandidatëve. Po. Duke parë parasysh që është ditë e premte dhe është unë edhe e diela në mes, praktikisht 1 maj pastaj është ditë pushimi, shtyhet për datën 2. Në 2 maj praktikisht ti arrin të kuptosh nëse partitë kanë paraqitur, partitë ose koalicion kanë paraqitur listën e kandidatëve të tyre. Lista është datën 5 maj. Në këtë kuptim, unë këtë konfirmim kam nga një ekspert të KQZ-s, por në këtë kuptim ndoshta si zgjidhje Deus Ex Machina, marrim regjistrimi i kandidatëve, një hipotezë tillë. Ka partitë opozitë cila duke kërkuar dialog dhe qeveri teknike nuk janë marrë me përzjedhen para praket kandidatëve me fushatet e brëndshme në parti, si o të dorëzojmë listat në datën 2? I kesh pra se kjo është një qudje ma... Se është dhe kjo një problem. Se këtu trajtohet qështja listave, qështja registrimeve, në mënë sigur është një bingo. Tu janë bërë qarta mu, ka palet po flasin. O nuk e kuptoj e këtë gjë, më thënë drejten se si nuk ka reagim. Qoftë edhe ulesh në tavolin dhe kundërshton ose paraqit argumenta tjera, e trajton çështën. Do këtu gjërat janë thënë, vetëm këtu ecet me idenë që ama se nuk e kanë për një mend. Se me këtë logjikë ecet se kanë për një mend. Pra për momentin as Zoti nuk e di ka apo s'ka zgjedhje me 18 qershor. Se KQZ-ja nuk e thotë që ka, po zgjedhje normale deri tani nuk po. Unë mendoj që nuk ka mundësi tani për por kjo kërkon që palët ta bëjnë provën, po ta bëjnë dialog. E dyta, jo në llogore. Në këtë